Shpejt e lehtë, ëmbëlsirë me molla, përafërsisht 8 molla. 3 vezë, një pluhur, pecir, çokollatë, më mirë është një 5-6 lugë kakao, por unë nuk mu gjind, mundet edhe çokollatë për zierje. Vaj, një gjysë gote, një gotë qumësht, dhe të gjitha i kemi në blender. Sheqer, një gotë, më pak më mirë, dhe një gotë miell. Të gjitha i qesim së bashku. Po thoni Ikballja veç po rrin në tavolinë, veç po shkrun tam ditën internet. Kqyrne Ikballën ça po bën. Edhe pite me spanak. Po këta s'ja tregova se kjo kollaj, veç petet, pak gjizë, pak spanak. Ama ëmbëlsina po na bohet. Pecivën e paskom harru. Tash kjo tu bo tu pjek unë e boj shllakun. Tash çka po bon Luan ti? Shlak. Shlak? Shlak krema. Ja. Një kese shlak edhe një gotë qumësht të ftohtë. Qumësht. Mos harroni në fund pase. Ka, ka. Super. Gati, a peshe. Edhe gjella e djeshme.